IKMT prish disa stalla në Kolonj. Fermerët denoncojnë bashkia po i hedh baktit në rrugë. Nuk mund të një denoncim për një aksion të IKMT ka ardhur nga Kolonja. Forca të shumta, policie, inspektori për zonën dhe një fadron me IKMT janë paraqitur në fshatin Borov, ku duan të prishin disa stalla baktish të cilat janë ndërtuar poshtë një ure në atë zonë nga fermerët. Këta të fundit shprehen se policët dhe punonjësit e bashkisë janë paraqitur për të kryer aksion pas një shkres me vete. Po pse, për këto delet keni ardhur 5.000 policë këtu? Nuk ju vjen zor që keni ardhur 5.000 policë si kur kemi bërë në një vrasje në këtu, ku e ke shkresën o zotri? Vini këtu, policë e punonjës të bashkisë dhe nuk keni një shkres me vete, thot një nga ata. Blektorët shprehen se janë të vetmi të mbetur në zonë dhe se bashkia e Kolonjës në vend që t'i ndimoj, po i hedh në rrugë. Ata thonë gjithashtu se në mes të dimrit nuk kanë ku t'i çojnë baktit. Ne jemi një biznes prej shumë vitesh në treg që rritim dhe mbajmë gjithçka bio dhe ndihemi të kërcënuar nga bashkia Kolonjë duke na hedhur në rrugë dhe jo duke na ndihmuar si fermer dhe si biznes familjar, shkruan një nga blektorët e prekur.